Të krysht çdo veprim bankar nga shtëpia, puna apo me pushime, është kjo risia teknologjike që ofron Credence Bank. Në fokus të veçantë të Credence Bank është edhe transformimi i vazhdueshëm teknologjik, duke përmirësuar dhe automatizuar mëtej proceset e brendshme për një eksperiencë sa më të bukur për çdo klient. Digitalizimi është shumë i rëndësishëm edhe për bankën, edhe për klientët. Për klientët është i rëndësishëm sepse ata mund të aksesojnë shërbimet dhe të gjitha produktet bankare 24/7 nga çdo vend dhe në çdo kohë. Kurse për bankën është shumë e rëndësishme sepse arrin të optimizojë burimet e veta, radhët e gjata në deg. Credence Online është një aplikacion i thjeshtë në përdorim, duke i dhënë mundësi çdo klienti për të patur bankën me vete në shtëpi, punë apo kudo ku ndodhet. Asgjë nuk do të ndryshojë për sa i përket ofrimit të produkteve dhe shërbimeve në DEG, por klienti tashmë ka opsionin që ti ketë dhe ti realizoj shërbimet e ti në kushte më komode, nga shtëpia e ti, nga zyra e ti, në përmjet Credence Online. Credence Online është një eksperiencë ku çdo klient shijon kënaqësinë e përdorimit të shërbimeve bankare shumë shpejt dhe thjesht, pa pasur nevojë të shkojë në bankë. Transformimi i plotë i degëve aktuale të bankës drejt një banke digjitale, ku klienti finalizon me sukses shpejt dhe thjesht çdo transaksion bankar, do jetë realiteti i prekshëm në Credence Bank, ku çdo ditë po avancohet gjithnjë e më shumë me teknologjinë e kohës dhe trendeve inovative ndërkombëtare. Paguaj online si yll.